Reshjet e shiut që kanë nisur mëngjesin e sotëm kanë mbushur disa prej rrugëve të qytetit të Shkodrës, të cilat janë të amortizuara. Një prej pjesëve me problematike dhe që kërkon një ndërhyrje për rekonstruksion janë rrugicat në lagjen periferike Mar Lula. Gropat e mëdha të mbushura me ujë thuajse e bëjnë pamundur çarkullimin. Kjo gjendje me një nga rrugët në lagjen Mar Lula në qytetin e Shkodrës, me rikthimin e stimit së rreshjeve për banorët e zonës, kalimi në këtë rrugë bëhet thuajse i pamundur. Pas ditëve me diell dhe një kohë të mirë, këto janë rreshjet e para të shiut në qytetin e Shkodrës, që kanë ndikuar më një herë duke përkeqësuar çarkullimin në lagjen Mar Lula për qindra banorë të kësaj zone. Megjithëse është ngritur disa herë si shqetësim nga banorët e zonës, po ashtu edhe nga media, akoma kjo problematikë nuk po gjen zgjidhje.